Dhe as do ta bëjnë këtë parti një forcë qeverisë të përkushtuar ndaj kapitalit njerëzor të shoqërisë, fitoret elektorale të radhës me disa kundështar as të gjallë dhe as të vdekur, të cilat fitoret aq sa vlejnë duke na dhënë mundësinë të udhëheqim vendin, aq edhe mund na uli nivelin e kërkesës jetike ndaj vetvetes si forcë udhëheqëse e Shqipërisë, duke i lënë praktikisht progresin pa asnjërin nga të treja garancitë e domosdoshme që përmenda. Sepse nëse Partia Socialiste nuk e ngre më lart dhe më lart dhe më lart kërkesën ndaj vetes përmes secilit prej drejtuesve të saj në çdo nivel ku ata kontribuojnë në radhë par, atëherë nuk ka askush e bën gati Shqipërinë për të adresuar në Bashkinë Evropian, askush fut gjakun e modernizimit në çdo vend të organizmit shtetit, dhe askush i përkushtohet kapitalit njerëzor të Shqipërisë. Gatishmëria e Shqipërisë për antarësinë plot në familjen evropiane, fuqia modernizuese e organizmit shtetit shqiptar dhe rritja e kapitalit njerëzor janë sot dhe jo për pak vite të tjera pasgjithshmërisht të lidhura me këtë parti. Prandaj çdo kush që ka një detyrë nga kjo parti apo një detyrë për këtë parti duhet i vërgishit kokës vet çdo ditë. Unë ja vë. Dhe t'ja kujtoj mirë këtë fakt absolut që nëse Partia Socialiste ndalon, ulet, vetëknaqet dhe nuk synon më lart e më lart e më lart, garancit mungojnë dhe progresi vjet në diskutim serios. Në një bot, në një rajon, në një kohë, kur çdo ditë që dikush ndalon, distanca me tjerë që vrapojnë bëhet shumë herë më e madhe se sa ç'ndodhte në kohra përpara kësaj.